Kam pasur, vërtet kemi shumë histori të bukra bashkë, sidomos në kohën jashtë profesionit. Familjet ishin shumë të lidhura me njëra tjetërën. Mm-hmm. Unë bësha gjelos nga njerë, se shikonja fëmijët e Vasilaqit, ata të kuqë, të shëndosh, të bëshëm, këta time të thatë fare. Edhe pyes një ditë, o Vaso, po pse bre këta ka shëndet, ta time të i thashun? E shqik me genë, tha, po, baret edhe si u shqenë, tha. Për shembull, tha, këta time të anë dhe pa që kemë është ta dhe në gusht. Pa që kemë është në gusht, e kupton. Kisha unë një shokun tim, kasap, edhe me lindi dëshira dhe mua që t'ju jep një pa që kemë është fëmive, edhe mora një ditë dy kemë, thashun, ora 5 e mëngjezit, me ndoqë kishim konsumuar tërnatën me Vasilaqin, në 5 të mëngjezit, thashun, Vaso, qofse se ke bezdi, thashun, mësoma dhe mua këtë recetën e paqes së këmbëve, thashun, ta provoj dhe unë t'ja u bëj njërë fëmijëve. Po mund të shpjegon dhe Vasua në 5 të mëngjezit? Ishim gdhirë të natën, e filloj të ma shpjegon dhe recetën. Duhet thënë që Vasua ka pasin që qef rakin. Të tere kishim qef, po. Artisat në përgjësi. Po. Êshtë gënjeshtër kush thot që nuk e kishte pak dëshirë. Po. Ato janë histori që duhen këshu kote gjata. E, jemi në kjo pjesë, në 5 të mëngjezit, tashun të lutë e ma mëso, Vaso, dhe filloj të më shpjegon dhe si bëhet paqja e këmbëve. Meren këmbë, tha, kaj tha teks. Pasaj tha, edhe unë që e të gjonja këshu. Ky ishte shpjegimi i recetës. Takojm në mëngjes të ditës së dytë, Vaso, ç'më ke bërë? Çfarë ka tha? Të natën në spital i thashun. Pse tha? I kish mbetur një kockë djalit të vogël, thashun, mezi ja kemi hequr në urgjencë. Ti s'më the që i qen kockat më vetë dhe mbeten ato. Ta bëra kështu, më tha mua. Jo, ishte tha që ndajnë kockat më vetë. I thashun, po ti ja bër edhe kështu. Ato janë erza, ato idiot. Edhe që atë ditë do t'i e pëlqyen dhe fëmijët tim paqen e këmbëve dhe vinim të dy zakonisht në ky shoku im kasapi. Merit, edhe na jepte dy këmbë mua, dy këmbë Vasos. Tash na një herë qellonim që siçim të dy bashk dhe kush kalonte merrte edhe të shokut. E kupton dhe ja jepnim. Kaloi një ditë un ma bën me dora ju kasapi. Xhevo mirë, mirë tash. I morën mbrëmë ato. U kujto, po po i mora i tash, se si di thosha që s'mi ka dhënë Vaso akoma. Në darkë bëjmë në çfaqe. Ulemi para pasqyrës, po bënim grimin për të filluar shfaqen, edhe unë sigur se kisha mendjen. Vaso, mirë? Mirë, tha, mirë, po lyë e kështë. Tha, ato, kishe marrë dhe kembe ti me mbremi, tha, shumë, më tha, ju ka sapi, reagovi për njerë, se së svi kishte dhenë. Të lutem, Gjevo, tha. A shu kisha një sebep, tha. Qa sebep? Fejova kunatin, tha. Me erdhën 12 veta, as kisha nga jam banja, tha, argjova dhe kembe tënde. E pashun që më gënjeu, e kupton? E lartë sa ditë sa tëftoj mua beti, prap e njëta skenë para pasqyrës. I thashë, në Vaso, që thot kjo krushjere? Cila, më tha, e kisha ruar fare. Si cila, i thashë, a more edhe kemë bëtime, ti, i thashë, që më the, u, Gjevo, mos më folë, tha. Pse, i thashë, unë danë, tha. Po si unë danë, i thashë, ka shpejt unë danë. Unë danë vërë Gjevo, tha, po mban pejesa me pa që kemë është na. I madhë Vasilaq Vangjeli! Nëse donin të shikoni mua me taka, nëse donin të shikoni Kevinën me mjekër, ose Olimpia Nudo, të bëni subscribe të fort.